Fëtë në studio, a ish francez, ajo shqiptare, janë bashkë të dy, me s'duket e duan shumë njëri tjetrin, punojnë bashkë, a i vjen sonte në fakt jo si fotografi i nudove të Melanie Trumpit, zënja zotrin, të zënjës parë në Amerikë, po vjen sonte për të treguar lidhjen e tij me mbretin e parë të shqiptarëve, Charlie Parr, dhe kjo të interesoj Adonis, jam i bindur ke histori, bëhet fjalë për shekullin e 12, në 1200 e can. Kujdes, vjen princi 1001 jetëve, Charles Alexandre de Basseville dhe Egla Halxhi. De ville en ville, je me balade, je vois les passants qui se regardent sans y penser. Je change de place, les belles voitures, la rue qui vit, les jeunes, les vieux, de tous les genres, toutes les classes. Sans bagage, je voyage, ne me pose jamais l'oiseau volage. Sans bagage, je voyage, ne me pose jamais. Alors, Alexandre, bonsoir. Salut. Falenderit Alexandre që erdhe prapë në studion time. Egla, falenderit zemër që më erdhe në studio. Sonte Alexandre, a mund ta shoh pak, a ke librin Mon Devoir, My Duty. My Duty. Est-ce que je peux l'avoir, là, le livre? Ça, c'est en français. Ça, c'est en anglais. Ça, c'est en anglais, voilà. Në anglisht dhe frëngjisht. Anglisht dhe frëngjisht. Është libri që ka botuar Charles Ale de Basseville. Ja ku janë një kopje është në frëngjisht dhe një në anglisht, zëra zotërinj. Libri nuk e di nëse do të Shqipëri apo jo? Jo. Ja, Kanë koma. dy përkthimet e Por vetme. jeni duke përkthyer apo jo, Egla? Është duke përkthyer libri. T'es très beau comme ça, je trouve. C'est vrai? J'ai une très belle photo à faire avec les deux bouquins Bah comme oui. ça. A do Parce bëj que, një ah oui. foto kështu. Ça, c'est la promo du Non, mais royaume. je trouve que tu fais une très belle promo, je te C'est vrai? remercie. Voilà. Ku autor është Aleksandri, le ta themi kështu. Atëherë ç'është kjo histori, pse rikthehet, do thonë ju, ky personazh në studion time së bashku me Eglën, sonte në fakt nuk do flasim për nudot e Melanie Trumpit, Jo. sepse folëm një radhë në e kaluar, ku Aleksandri është e dy anë u bë njohur në gjithë botën nga fotografia që ka kapur shumë vite përpara të Melanis kur ishte beqare, të gruas së Donald Trumpit. Ky është fotografi që i ka bërë ato fotot nude që ka bërë xhiron e botës. Sot do flasim për Aleksandrin dhe për lidhjen e tij, dhe që do ta shpjegojmë fjalë thjeshta apo jo, Egla, me mbretin e parë të shqiptarëve, Charlie Parr, që ka jetuar në shekullin 1200, në mos gaboj, në 1272. 1272. Atëherë, në ndryshim, ose më mirë, Charles Ale de Basseville është një nga pasardhësit e fundit dhe direkt i linjës së madhe të mbretërve viking dhe normand. Po, Egla, ti mund të bësh një përkthim të shkurtuar, sepse Aleksandri e di për çfarë po flasim. Jo vetëm që ai është një nga pasardhësit e mbretit anglez Guillaume le Conquérant, i dukës së Normandisë Robert Courteuse, a thuhet Courteuse apo jo? C'est Andy Courteuse? Alexandre, Ouais, Courteuse. Courteuse, yeah. Like Dhe i kontit Robert Courteuse, ai pra Crown Alexander, Prince Courteuse. voilà. Alexander ti edhe pasardhësi i të madhit Guillaume Guillon u Gelon? Guilon. Guillon. Vetë biri i Theodorit të katërt Narbonne. De Narbonne. De Narbonne. Charlie Parr është linja direkte e Guillaume le Conquérant. Guillaume le Conquérant was the descendant of, in fact, he was the descendant of Roland, who was the descendant of Ragnar, who was really famous, because the famous series, the TV series Viking. So, Aleksandr flasë anglisht për kthej Egla, po mund të flisë edhe frëngjisht për ktheja unë ose Egla. Po kemi vendosur të flasim njëra anglisht një frëngjisht. Dhe për kthej unë sot. Atëherë, Guillaume le Conquérant është pasardhësi i Roland dhe le nom c'est Was the descendant of Ragnar. Ragnar, që njihet dhe nga seria e vikingëve në fakt, pra Ragnar seria e Lodbrok, famshme e vikingëve që publiku e njeh nëpërmjet kësaj serie këtë personazh, që ka qenë linja e fundit e vikingëve. Që kanë qenë Create, the Normandy, the kingdom of Normandy, but also, the entire, idea of the empire. Të cilët krijuan mbretërinë e parë të Normandisë dhe perandorinë e parë europiane. Bukur. Gjithë qëllimi jonë sonte në fakt, Alexander, notre but ce soir, c'est de faire comprendre aux Albanais, enfin,
à tout ce qui nous regarde. Quelle est ta relation avec le roi, le premier roi des Albanais, tu dis, qui s'appelait Charles Premier. Charles Ier. Mais il avait aussi un d'Anjou. Donjou. Donjou, voilà. D'Anjou. Donjou. Donjou. Voilà. Anjuinve, si që Po pra, janë zhujnëve. Tani, Cila është lidhja. publiku e njeh pak të histori. Për mos thënë as pak. Mund të them Do ta çka njohim se- këtu po, nuk Egla, e po. njohim shumë këtë pjesë të historisë, Pikërisht, po. sepse gjatë kohës komunizmit shumë gjëra janë mbajtur të pa thëna ose të pa treguara lidhur me historinë e Shqipërisë. Ce qu'il faut faire comprendre aux gens, c'est que à cette époque, il n'y a qu'une grande famille qui se marie entre frères, sœurs, demi-frères, demi-sœurs et cousins. Pra ajo që duhet Jusqu'à kuptuar, aujourd'hui. Et c'est ça ajo qu'il që faut duhet kuptuar që në important atë que tu leur fasses epokë, comprendre, je pense. në atë epokë ka qenë pra një familje e cila drejtonte të gjithë Europën. Be fjalë për shekullin e 12 apo jo? The 12e siècle, c'est ça? Non, Century. avant Non. du 8e siècle Nga shekulli 8, Nga shekulli 8, jusqu'à aujourd'hui, en fait. C'est toujours Enfin, la même famille qui va se marier. e cila deri më sot. është e njëjta Është e një familje familje që ku është martohesh, martuar ku se thuash pjesëtarët martohen mes tyre. mes tyre. Po. D'où les maladies génétiques qu'on a, en fait. Dhe nga vinë dhe Dhe sëmundje sëmundje gjenetike që gjenetike. ato kanë. Ku Aleksandri është një nga viktimat, le ta themi në thonjza. Donc, you are one of the victims. Oui, j'ai une double maladie génétique. Ka një sëmundje dopjo La maladie gjenetike. génétique qui Ka një retrace notre famille. dopjo, nuk e them do dopjo sëmundje gjenetike. dy fish. Dy fish, po, një sëmundje dy fish gjenetike, po dy fish gjenetike. E c'est quoi ta maladie, Alexandre? Épilepsie pharmacorésistante sur cavamanatose familiale. Oh putain. On va comprendre ça, maintenant. c'est- C'est une épilepsie. Va C'est une traduire. épilepsie Është një lloj Është epilepsie, një lloj epilepsie avec des cavernomes. En fait, ce sont des petites tumeurs me dans la tête. kavernoma, me tumore të vogla, vogla në kokë. në kokë. Po kur themi në kokë, Alexandre, c'est-à-dire au cerveau, quoi. Oui. Në Ah, tru. në tru. Në tru. Mais comment ça se fait que tu es toujours vivant? Si ka mundësi që ti je gjallë akoma J'ai atë? eu 3 opérations, plusieurs comas. J'ai été. Ka pasur je suis disa un rescapé. paraliza, disa Kam koma. pas tre operacione, disa koma, 2 operacione. 2 operacione, disa koma, thot, dhe tjetër çfarë? Dhe Je prends paraliza. 23 médicaments paralysë. par jour. Dhe Dhe me marr 23 23 medikamente ilaçe për në ditë. Dhe kjo vjen, Aleksandr, për t'i vënë pikat mbi, kjo vjen nga që pjesëtarët e familjes që nga shekulli 8, thua ti apo jo, deri tani, e njëjta familje martohet brenda tyre, vazhdojnë martesat brenda tyre. Oui, c'est ça. Les conséquences, c'est justement cette Këtë janë maladie. Kjo është pasojë. Cette maladie et qui est portée par les femmes et c'est les hommes qui sont touchés. Gratë janë mbartse, kurse Gratë janë burrat janë ata mbartse, që preken. ndërsa burrat preken. Po kur, mais quand tu dis là ce soir c'est-à-dire que les mariages continuent toujours dans la même famille, c'est-à-dire même maintenant là, Oui. Non. Mon arrière-grand-père, par C'était exemple, Juché. a eu 2 femmes qui étaient ses cousines et sa 3e femme était sa nièce. Stërgjyshi i tij pra ishte i Il a eu martuar 17 enfants. prit një sekondë për këtë, Alexandre, va kushërirën traduire. e parë, me mbesën e Stërgjyshi tij. Aleksandrit u Po. martua me kushërinë e tij të parë, pra me mbesën e Me mbesën, bah, c'était la nièce de son frère. de son frère, të vllajt, me si mbesën e qesh vllajt. Aleksandri. Me mbesën E vllajt të tij. e vllajt. Dhe është e njëjta familje A? që mbante Tani, gjithë cila është kohës. lidhja e Aleksandrit me këtë familje? So, what Pra, is ose the më mirë, relation le ta you shpjegoj have- Aleksandri vetë cila është lidhja e Aleksandrit me mbretin e parë të shqiptarëve. So- Në shekullin e 12, pra 1272. So, what is the relation you have with your family and the relation you have with the Charles Ier? Donc Charles Ier, en fait, il était marié avec Blanche de... En fait, il s'est marié avec Blanche de Castille. C'est toute la ligne, en fait, anglaise. La ligne normande anglaise. Pra, u martua me Blanche de Castille, De Castille. thot, dhe është gjithë linja Linja angleze, Angleze. mbretërisë Normande angleze. anglaise. normand anglaise. Pra, linja angleze e normandisë. Normandis. Donc de William le Conquérant. Të Guillaume, të Që është direkt Guillaume, si pasar- themi shqipe, Guliam. Guillaume, mund ta themi. Guliam. William qui, Guliam pushtusi, konkeron i thon pushtusi. qui se dit Guillaume, en fait, en normand et William en anglais. Voilà. William Dhe është në Guliam në anglisht, shqip. Guillaume në Et il se marie avec elle pour... Ai martohet, pra, me Blanche. Charlie. Voilà, Charles se marie avec elle pour, justement, conquérir, en fait, le royaume de Sicile. Et Pra, u martua me Blanche. Me Blanchin. Charlie për të pushtuar mbretërinë e Mbretërinë e Sicilisë. Sicilisë. E Sicilisë. E kemi këtu afër. et Që është faire- një nga titujt që Ale ka, është te et se Prince rapprocher, en fait, du Vatican.
Dhe për t'u afruar me Pra me Vatikanin, Vatikanin. Parce que le Vatican, c'est un État politique. sepse Vatikani është një shtet politik, Et en même temps, donc évidemment, partir en croisade, parce que c'est toujours dans l'époque des croisades, dhe u nis në këto kryqëzatat, kryqëzatat. se be tjerë për epokën e kryqëzatave, et prendre un pied donc sur les Balkans. dhe të për të merrte marrë një pushtetin, kontroll dhe mbi Ballkanin. kontrollin mbi Bukur shumë. Ballkanin. Exactement. Voilà. Dhe donk, tani një sekond, për t'i futur shqiptarët tamam në temë, Charles i parë, pra Charles d'Anjou, Charles d'Anjou. ka ardhur në këto treva apo jo? Ka jetuar këtu, ka qenë në këto Il est venu treva. ici et il est resté ici, donc il a pris... Exactement. Dim pak kushtet rrethana si erdhi, sa jetoi, ku jetoi, dim ka ndonjë dokument për këtë Aleksandër? The conditions, how he stay, how he came... Ti si pasardhës i kësaj familje që Oui, je. oui, tout à fait. On a énormément de documents qui disent comment il est venu, qu'est-ce qu'il a fait, qu'est-ce qu'il a créé. Kemi dokumenta thotë që tregon se si ka ardhur, çfarë bëri. Politiquement, économiquement, tout ce qu'ils ont apporté de toute façon, parce qu'il faut savoir qu'il était aussi donc, le descendant de Louis VIII. Pra, donc duhet thënë që capétien. ky Charles d'Anjouja pra, ishte edhe pasardhësi, le descendant i Louis VIII, capétien du roi de i France. thuaje, i Luigjit të 8. që ishte Capétien des rois de France. E Capétien është se palma të traduar ma. Ba, Capétien, Comme on dit en Allemagne, Capétien. është titulli. Les rois de France, Capétien les rois de France, i qui mbretërve sont të cousins Francës. donc avec les rois d'Angleterre, qui sont des Që cousins ishte des rois de France. kushëri me mbretin e Anglisë. Anglisë. Et donc ils amènent tout un système politique, économique et culturel. Ata thonë me vete këtu pra në këto treva, në këto vise, që atëherë nuk quhesh i Shqipërisë, nuk ishte atëherë. Nuk s'kishte ishte kohë. Po. arbëri në fakt. Donc ils établissent en fait un royaume politique, économique et culturel. Pra ata vendosin këtu një mbretëri kulturore dhe ekonomike. Ils organisent en fait un système qui n'existe pas en fait. Organizohen një sistem Sistem që që në nuk fakt nuk ekziston. Voilà. Dans tous les États où ils vont Në të gjitha, Voilà. quand tu dis les États, C'est en fait Ça veut toutes les rien dire. régions où ils vont passer, Voilà. ils vont organiser hein, politiquement, économiquement Hein et culturellement pour essayer de garder donc de structurer les traditions qui existent à chaque fois hein, et de politiser et de créer une économie dans chaque région où ils passent. që Très ndryshe- intéressant. që ndryshe njihet si Karli Anjus në Anjus, Shqip. në Karli, Shqip. jo Charles, Karli Anjus. Po, në qëse e kërkojmë, do me thënë, në histori, Qofse, e quajmë po. Karli Anjus. Atëre, tani, cili ishte Karli Anjus dhe çfarë gjurmë është la ai në historinë shqiptare, si u bën mbreti i Shqipërisë, ose i shqiptarëve dhe i Napolit, a kemi përgjigje për gjitha këto, Aleksandr? Roi de Naples et Il a laissé des traces dans ce pays ou pas? Dans ce pays, enfin. Ben, Dans il a ces laissé régions une de trace, Balkan, c'est là. donc le monastère de... Një nga gjurmët që ka Një nga gjurmët që ka lënë Karli Anjus është manastiri manastiri, i Ardenicës. Ouais. c'est vrai? Ouais. Manastiri i Ardenisës. Se ke dëgjuar Ardenis? Dëgjoj, por jo në lidhje me... Po emri... On a une preuve là, Alessandro? Est-ce qu'on a une preuve? C'est des preuves qui existent même partout, surtout Internet de toute façon, mais ce sont des preuves qui sont officielles. Et de toute façon, il y a des preuves au Vatican de toute façon qui sont répertoriées dans les églises orthodoxes aussi. Et Parce au que Vatican? il y a, de toute façon, il y a ce qu'on appelle le schisme des religions, parce que les religions, en fait, par le byzantisme, c'était aussi les preuves, en fait, les possibilités. Donc on est en pleine croisade. Donc c'est par les croisades, en fait, que justement les monastères Attends, vont pour le film. s'établir. Parce que les monastères, Traduction. les monastères, en fait, c'est le système politique qui se met en place. Les monastères, les moines, c'est le... Monarkit Në është një fakt, sistem flitet politik që për një vendosen. epokë kryqëzatash, flitet për një epokë ku manastiret në fakt ishin, se thuash, institucionet e këtij lloji sistemi, apo jo? Mo shpesh për la traduction, là, sinon on va rien comprendre. Dhe bëhet fjalë para pushtimit otoman. Dhe bëhet fjalë para pushtimit otoman, pra bëhet fjalë për shekullin e 12, Aleksandr, C'est apo le jo? siècle, le Les- 12e siècle. On parle du 12e siècle. Les moines à l'époque, il faut s'imaginer, les moines à l'époque, c'est quoi? Murgjit në atë epokë, Les moines à l'époque, c'est quoi? Ce sont des gens qui savent lire et écrire. murgjit në atë epokë ishin njerëz që dinin të lexonin dhe shkruanin. Flasim për shekullin, për shekullit përpara. Po, në shekullin e 12. Donc, parce qu'à l'époque, les gens ne savent pas lire et écrire. Ils Në atë savent epokë lire. sigurisht njerëz nuk dinin të lexonin dhe të shkruanin. Voilà, donc- Nësa murgjit dinin të lexonin dhe të shkruanin në shekullin e 12. C'est ceux qui gèrent l'argent. Ata ishin murgjit që menaxhonin paratë, në Parat. familjen ishin bankat apo jo? C'est comme les banques, quoi. Mais complètement. Qui Banca vont Tesoro. aider les agriculteurs, les paysans. Ata ishin ata që ndihmuan fshatarët. Fshatarët dhe njerëzit e... Donc en fait, ils industrialisent en fait les terrains.
Ata industrializonin në mënyrë terrene. terrenet. Voilà. Et donc, le Territoire. monastère est très important, en fait. Manastiri në fakt në atë kohë ishte shumë i rëndësishëm. C'est ce qu'on... Aujourd'hui, on ne se rend plus compte, parce qu'évidemment, on est au XXIe Sigurisht që siècle. sot kemi të vështirë që ta Mais à imagjinojmë. l'époque, se le si jemi- monastère, c'est vraiment le point central. On pourrait dire que c'est une préfecture, presque. Po, ishte njësoj si prefektura Si prefektura e manastiri në sotme, atë kohë. Donc c'est ça qu'il faut il faut se rappeler de ça à l'époque. Donc, ce monastère, en fait, il a c'est un point central, en fait. Et quand on voit dans la carte de l'époque, parce que la carte de l'Albanie de l'époque est beaucoup plus grande. Harta e Shqipërisë në atë kohë, pra që quajmë Principat e Arbrit, ka qenë Pritat e shumë e Arbrit, madhe. Ka qenë shumë e madhe se sa që Shqipëria Shqipëria sot. Le royaume d'Albanie, donc de l'époque de Charles Mbretëria- d'Anjou, est beaucoup plus grande que Mbretëria e l'Albanie. Shqipërisë në atë kohë, Në ose atë mbretëria e kohë Arbrit, shumë herë më e që madhe se drejtohej Karli Anxhus. nga Karli Anxhus, Oui. ishte shumë e madhe se sa Shqipëria që kemi sot në hartë. Ouais, ouais. Vous avez eu des territoires coupés. Ju janë marrë disa territor. Janë marrë territore pa fund. Janë- Sepse Se luftën bukur. Si qesh Aleksandri. Ben non, mais ça serait bien que l'Albanie revienne comme sur Pra, le... Aleksandri, le ta themi që ti e këtu sonte për të thënë që ne duhet të rimarrim territoret tona, apo jo? Ti e për një Shqipëri super të madhe, Aleksandri. Toi, t'es pour une Albanie grand et il faut Duke qenë se reprendre je les territoires. pasarsi i Karlit Anxhus. Ben, ça serait très bien que l'Albanie revienne, en tout cas sur la carte que j'ai vue, elle est très intéressante. Dhe ishte shumë mirë, thot Aleksandr Bazvil, që Shqipëria të rikthej tek harta që ka pas dikur. Mund të them, mund të shtoj diçka? Po patjetër. Duke qenë se Aleksandri është rritur në Vatikan me një edukim, si thua, historik dhe politik shumë të disiplinuar, ka një informacion shumë të qartë mbi gjenezat e Europës. Dhe është shumë i vetëdijshëm që një nga popujt më të lashtë ka qenë në territoret ku sot është Shqipëria. Dhe lidhja që ne kemi që nga Ilirët, Pellazgët, për të është shumë e rëndësishme dhe është diçka që ai e ka ditur gjithmonë, sepse në histori, domethënë te libri që ti ke aty afër, Mon devoir, my duty. Ka një vizion dhe një arsyetim shumë të detajuar mbi historinë, traditat e Europës dhe gjenezat e Europës. Dhe se si kemi ardhur në ditët e sotme në këtë situatë ku ndodhemi sot. Tani, pyetja ime është e thjeshtë, para se të vazhdojmë pak me historinë. Pyetja ime është e thjeshtë. Çfarë nevoje ka Aleksandri që t'ja tregoj këtë gjë shqiptarëve sot? Pra pasaj bie, pas 9 shekujsh, pak a shumë, pas 8 shekujsh. After 9 centuries, what is your need Çfarë today nevoje to ka share Aleksandri? this Mbretëria with the në kohën e Albanian sotme people? nuk ekziston më. Pak në Shqipëri. The royalty doesn't exist today, so why you want Pra, to share? përveç se një atraksion kulturor. Je pense qu'on est dans un moment de l'histoire qui est un grand changement à l'international. Et Mendoj, thot, të ndihmoj dhe unë. Mendoj se jemi në moment historie, thot Aleksandri, që jemi në një moment, thot, që ka ndryshime shumë të moi, mëdha, thot. j'ai beaucoup souffert. Et Në rendin botror. Et j'ai beaucoup souffert d'une chose, On c'est va voir tout le et monde, qu'il là, ne faut pas là, oublier, c'est que j'ai grandi dans un moment où ma famille en était persona non grata dans l'Europe de l'Est, Unë jam rritur, thot, në një familje ku prindet e mi, thot, après la Deuxième Guerre mondiale. pas luftës botërore, thot, kanë qenë non grata Në në vendet e lindjes. vendet e lindjes. Pra në Ballkan, J'ai grandi en étant interdit en Europe de l'Est. Pra, Domethënë, ka lindur i unë jam ndaluar. rritur duke qenë i ndaluar për të ardhur në Europën lindore. Et du coup, ma seule envie, c'était de revenir en Europe de l'Est, évidemment, forcément. Pra, përderisa më daloni, thot, dëshira ime më e madhe është të vija pikërisht në vendet që më daloni, pra në Europën lindore. Aujourd'hui, je suis redevenu résident tchèque parce qu'en fait, le Parlement, il y a 2 ans, a voté pour le retour de la famille royale en Tchéquie. Sot jam, një sekond, sot jam naturalizuar, apo? Rezident çek, Jam rezident çek, po, thot, sepse sepse parlamenti parlamenti çek para pak kohësh, ka, jo, bë fjalë për para 2 vjetësh. para 2 vjetësh, Ka votuar për ardhin e familjes mbretërore. ka votuar një ligj për rikthimin e familjes mbretërore në Çeki. Et évidemment, l'empire dont ma famille faisait partie était beaucoup plus grande que ça, et c'était évident que Dhe sigurisht thot që perandoria ku familja ime bëte pjesë, thot ishte shumë e madhe sa Bëhet fjalë për Çekia. perandorinë austro-hungareze. il est évident qu'il y a ce qui m'a toujours choqué, c'est que l'Europe de l'Ouest n'a pas, et l'Europe de l'Est, et l'Ouest, et de toute façon l'Ouest n'a jamais tendu la main à l'Europe de l'Est. Et moi, Dhe më vjen keq thot sepse Europa Perëndimore, dhe këtu bëhet interesant biseda, sipas Aleksandrit, Europa Perëndimore, thot Aleksandri, nuk e shtrit asnjëherë dorën Europës lindore.
Voilà. Për kundrazi. Për kundrazi. Voilà. Mon envie, Au contraire. ma seule envie, c'est justement de réunir cette Europe de l'Est et cette Europe de l'Ouest, parce que c'est nécessaire. Mais Alexandre, pourquoi tu dis que l'Europe de l'Est n'a jamais... L'Europe de l'Ouest n'a jamais donné. L'Europe de l'Ouest n'a jamais aidé... Perëndimi asnjëherë nuk l'Europe i de ka l'Est. shtrydorën. Pourquoi, à ton avis? Pourquoi Pse i themu në Europa perëndimore e ka parë gjithmonë si një të bisht, ndarë. si të ndarë, si Par një gjithë peur. parëndësi. Nga Afrika. Dhe sa e thot nga Afrika. Par peur, Par peur de quoi? ils ont préféré donner à l'Afrique et au Maghreb que donner à l'Europe de l'Est par peur. Ata kanë Par peur de preferuar thotë réunification. Europa perëndimore që të japin ndihma dhe të japin një dorë ripërkrahje Afrikës sot. Nuk është Afrikës një veriut. ndihmë ajo që kanë dhënë, sepse duhet Se thënë sa- që se është sa një Europa kontroll. Perëndimore. Janë njerëz që ata kanë marrë dhe janë më të lehtë për të kontrolluar. Për të kontrolluar. në fakt. Ndërsa Ballkani La ka një réunification kulturë, leur a ka fait një peur. kulturë shumë të lartë, ka një kulturë shumë të lartë. Ribashkimi të Aleksandri i ka trembur. La réunification leur a fait peur parce que la réunification voulait dire aussi justement le retour des familles royales. Ribashkimi. E ke fjalën kur thotë reunificacion, ka fjalën Për bashkimin, ribashkimin. Për bashkimin e Gjermanive si fillim apo jo? E dy Gjermanive, Aleksandr, non? Ouais. C'est les deux Allemagnes là que tu traites, Non, non? c'est pas que les Non, pas Allemands. que ça, c'est Non, non, l'ensemble de... À de l'ensemble. C'est-à-dire, après le mur, quoi. Oui, après le mur. Pas murit të Berlinit, ha? Po. Europa pas vazhdon, luftës sot e sot, kësaj pas dite luftës është sot, ndarë. Europa vërtet duket e bashkuar, po është e ndarë, dhe Aleksandri thotë që në fakt, frika e Europës perëndimore, e njerëzve që drejton Europën perëndimore, e rrjeti drejton, e kupolës, është se me bashkimin e Europës do të rikthehej dhe familja mbretërore. Mbretërore. Je ne parle pas des familles monarchiques qui sont apparues au 19e, 20e siècle, mais des vieilles familles qui, justement, comme moi, de la Nuk chevalerie, flas për familjen mbretërore, thotë që janë shfaqur në shekullin e 19 ose të 20. voilà, qui ont toujours défendu Po flas për familjet e vjetra mbretërore. l'indépendantisme, le traditionnalisme, qui sont attachés à des valeurs certaines, qui sont les codes de la chevalerie, et qui sont soutenus par énormément de peuples, justement, dans toute l'Europe. Donc ça leur fait peur. Për këtë Duhet thënë që Europa është e ndarë në disa tribu. Tribu dhe kultura të ndryshme, pra janë vende që janë, si mund ta themi, independentist, mund ta themi, të pavarura. Pra, Franca është e ndarë në Basques, les Bask, Corses, në les Irlandais. Korsët, e tjerë. Dhe të gjitha këto, si thua, rajone, janë, si thua, bëjnë pjesë e kësaj Europës, dhe traditave të vjetra të kavalerisë. Dhe kjo lloj kalorësie, do me thënë, këto rregullat e kalorësisë që kanë qenë ato kohë, kanë qenë kodet të cilat vendosnin se kush do merrte një titull. Pra, bëshin shërbime, trimërie, që dikush të merrte një titull fisnikërie e tjerë. Pra, duhet të provohej. Mbas shekullit 17-18, në fakt, çfarë ka ndodhur, janë që titujt janë dhënë ose janë blerë në Europë. Që do thotë? Që do thotë, Që do thonë mbreti Zok, për shembull, mbreti shqiptarëve, që njihet si mbreti shqiptarëve, që kanë mbretëruar në Shqipëri për pak kohë, sigurisht. Për Aleksandrin është mbret tamam apo jo? Donc le roi Et qu'il était en Albanie, le roi Zog, il était vraiment un roi ou pas? Bah, ça fait... Apo është mbreti vetë shpallur? Après, on ne rentre pas dans des discussions après, c'est des discussions qui... De toute façon, ça, c'est du passé. Ce qui s'est passé est passé. C'est comme le chat en Iran. Est-ce qu'il était chat? Est-ce qu'il n'était pas chat? De toute façon, c'est passé. Et ce qui s'est passé, de toute façon, a mal fini. Donc, de toute façon, c'est pas ça le problème. Aujourd'hui, il faut regarder devant nous et pas regarder ce qui s'est passé derrière. Po që të shohim përpara, se thotë të shohim mbrapa. Aleksandra, il faut le construire. t'ja themi njerëzve, ti ke qenë para pak muajsh, kur erdhe në emisionin tim me Eglën herën e parë, ke pas një takim me presidentin e Shqipërisë, Bujani Shanit. So you had a meeting with our president when you came the second time. Oui, tout à fait, ouais, je l'ai vu. Je l'ai rencontré, oui. Për çfarë folët e Bujani So Shanit? what did you talk with him? Sepse, shiko, diskuri që ti më banë është shumë interesant, është shumë interesant, madje është eksitus, intelektualisht po flas. Që shqiptarët për një moment, ata që duan, sigurisht se tjerë që ja futin gjumë, pa ata që janë interesuar, të kuptojnë pak se ç'lidhje dhe çfarë gjurmë ka lënë Karli Anxhus.
Edhe ja ku kemi një Dhe pasardhës se ka jo literaturë. vetëm Karli C'est Anjus, très e gjithë simple. familja në Gjithë familja, vetvete. pra, gjithë familja po them. Non, mais c'est Le très Balkan. simple. Moi, je me mets au service de, comme la Tchéquie le sait très bien, et comme dans différents pays. Si që janë vënd thot për Çekin dhe për vendet tjera të ndryshme, thot unë vijem në shërbim. Aujourd'hui, j'ai eu la chance et la malchance de naître dans ma famille et d'avoir tout vécu. Ou du moins, Kam c'est ce que je shansin thot, pense. po kam dhe fatkeqësinë që të kem lindur në një familje thot që I kam jetuar të gjitha. që i kam përjetuar dhe i kam pasur të gjitha. J'ai fait le tour du monde 3 fois, j'ai fait tout ce que Kam tous les bërë gjiron e gens, botës 3 tous herë. les gens peuvent imaginer. Gjëra që njerëzit Tout le rêve des gjëra që njerëzit gens, mund të imagjinojnë. toutes les fantaisies qu'ils peuvent imaginer, je les fais. Të gjitha gjërat në këtë botë që mund të imagjinoni i kam bërë. Et aujourd'hui, en fait, Jeta e ti për të tjerët që e njohin shumë mirë, dhe kjo është diçka që mua më ka bërë shumë përshtypje, i thonë që jeta jote është e pamundur. Aujourd'hui, j'ai un carnet d'adresse qui me permet de pouvoir faire des choses que les autres ne peuvent pas faire et d'avoir donc ce qu'on appelle un network et d'amener sur la table énormément de possibilités. Mais d'avoir aussi une connaissance. Parce que savoir gérer un pays, c'est aussi savoir gérer une entreprise. Je me suis retrouvé à gérer 4500 employés. Il y a très peu de gens ici, même sur ce plateau, qui, je pense, ne savent pas gérer 4500 employés. C'est-à-dire que le premier du mois, il faut payer 4500 salaires. C'est pas la même chose. Traduction, Aleksandr, s'il te plaît. Egla. So, Për ta përmbledhur Egla, do të thotë që jam njëri që ditet menaxhoj. e ka provuar. E kam provuar, ka menaxhuar, thotë një marrje me 4500 veta. 4500 veta, pra gjithë networku i tij dhe kontaktet që ka, që janë të paimagjinueshme, i lejon atij që të sjellë gjëra mbi tavolinë dhe thot gjëra konkrete. Bukur. Pra, vendi i vetlindjes është në gjendje dhe është i aftë që t'i krijojë mundësitë nëpërmjet gjithë këtyre resurseve që ai ka, që thotë që duhet kjo, okay. Bëhet. Bukur. Atëre, para se kaloj prapë te historia, dua të di Aleksandr, cili është qëllimi jot në fundit, si pasardhës i mbretit të mbretit të Karl Anjus ose Guillaume Le Conquérant. Në shekullit 12. Cili është qëllimi jot në këtë libër? Kur thua Mon devoir, my duty, pra detyra ime. Le but de cet livre. Ma thuaj pak fjalë. Qëllimi jot cili është? Le but au départ de ce Flas për livre, vendet e Ballkanit, ë? le but de ce livre au départ, c'est d'expliquer aux gens que être noble, c'est pas d'avoir un droit. Et c'est ce que mon grand-père m'a toujours expliqué, c'est pas des droits qu'on a. On n'a aucun droit. Traduction Egla. Atëherë, gjeneza e këtij libri në fakt nis nga fakti që dhe ajo çfarë ai shpjegon në këtë libër është që fisnikëria, të jesh fisnik nuk është një e drejtë, është një detyrim. Dhe kemi vetëm detyrime. Pra, këta familja dhe nocioni i familjes është ne nuk kemi të drejta, kemi vetëm detyrime. Dhe po ta shofësh dhe në mënyra se si trajtohen familjet mbretërore, këtë ta ka thënë që në fillim. Këta ka thënë gjyshi. La grosse différence entre tous les gens et moi, c'est que moi, j'ai pas choisi, je n'ai pas eu de choix. C'est-à-dire que dès que je suis né, ndryshimi midis njerëzve thotë të tjerë dhe meje thotë është se unë nuk kam zgjedhur. Nuk e ka zgjedhur jetën e tij. Nuk kam zgjedhur jetën on time. m'a obligé. Më kanë detyruar. Donc on m'a obligé à faire une certaine vie. Je n'ai jamais eu de Më kanë choix. detyruar që të bëja një lloj jete. Donc après, quand j'ai choisi et j'ai décidé de faire telle et telle chose, en même temps, je devais quand même continuer à travailler avec mon grand-père. J'avais pas le choix. Et c'est ça que les gens n'arrivent pas à dire. Pavarësisht se jetës që ka bërë, jashtë kornizave të fisnikërisë, pra, sepse një fet si fotograf, si producent, si regjizor, si artist, sepse është ekspozuar në MoMA në New York në moshën 19 vjeç, ka qenë me Andy Warhol në The Factory. Pra, kjo lloj jete që ai ka zgjedhur të bëjë më pas, ka qenë zgjedhja e tij personale. Por, ka qenë çlirimi nga zinxhirët, nga zinxhirët e mbretërisë. Dhe ka qenë, por, kjo nuk do të thotë që këto zinxhira i kishte, nuk vazhdonte të ishte i lidhur me ta. Il y a une histoire très drôle. Gjyshi ti ja la, do me thënë që, okej, mund bësh të duash, por detyrimet i ke detyrime. Il y a une histoire très drôle qui va vous faire tous rire et qui va faire rire ton public. Një histori thot që është për të qeshur që Mon do bëjë grand-père, c'est un publikun. conservateur.
mais très conservateur. Nuk është sigur publiku të qeshi me këtë lloj humori, si ky është humor francez, nuk është humor Ose shqiptar. anglez, Nëse, sepse... Ose anglez. Në Aq më fakt, keq Ale akoma. nuk është francez në vetë, është Son meilleur ami, c'est Guy de Rothschild. Donc, je ne sais pas si les gens savent qui est Guy de Rothschild. Dhe me thënë, shoku i ti më i mirë ka qenë Guy de Që ka pas Rothschild. Rothschildat që janë miq të Ramës, të kryeministit ton? Donc, the Që ka pas? Rothschilds are like friends of our prime Po minister. sigurisht. Bah, il est mort, Guy de Rothschild. Mais c'est Guy de celui qui Po nuk ka a... rëndësi, po është familja Fëmija. Rothschildve apo jo? Mais c'était celui qui a inventé la finance. Et Është ai donc, që Ah, është ai që il shtypi avait financat, normal. un petit chapeau melon, etc. Alors, ils sont tous les deux avec leur whisky, leur cigare, etc. Ishin të dy me whisky në tyre me cigare Me dhe atë purot. Et ma tante essaye, donc j'ai 14 ans, Dhe tezja ime, tezja apo halla? et, Halla. Halla, po. E ma- Halla e- ime që unë isha 14 vjeç në atë kohë, po. et ma tante essaye de prendre parti pour moi. Do të thënë, përpiqej që ta mbronte, do të thënë që Halla përpiqet duhet të ta mbronte? lësh që të bëj jetën e tij etj. Ha? Që të bëja jetën time kështu. Et elle dit à mon grand-père, voilà, Dhe i thot gjyshit tim. toi, tu as comme hobby le golf, Ti ke një hobi golfin, i Kujt i thot thot? I thot gjyshit. gjyshit. I thot Gjyshit gjyshit, ti Aleksandrit, ke po. hobi golfin, Golfin? lui, il a la photo. kurse ai ka foto Ai në ka artin. fotografin. La photo, la mode, et La ça. modën, po. Et mon grand-père, avec le cigare, réfléchit, il Gjyshi regarde, me il me regarde, kështu me purën il në regarde dorë, Guy, mendohet. et il fait oui, oui, mais non. Po, Thot, po, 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 jo. Pra, për të thënë, mënyrën e komunikimit Mënyrë e brillante, ë? Ah, ashtu, ë? Jo, Ja. paka shumë. Ha? E shkon Ka si qenë është njëri se super. nuk e kapin. Pour lui, c'était la banque. Për të ishte banka, familja, ishte traditat banka, po, dhe... sigurisht. Aleksandër, ç'të lidh me Shqipërinë tani me këto vise këte, nuk po them me check-in. What is Ç'të your lidh me connection Shqipërinë, with sepse historia jote Albania? sigurisht është një histori Why shumë interesante, you're sepse so- është jeta jote në fundit. C'est ce que j'explique dans le livre. C'est ce que T'écris pas. j'explique. J'explique d'un côté une partie de mon enfance, Ha? Shpjegon Është fëmirin libër e bio tij. në fakt. Bio manifest. Bio manifest, nuk është vetëm bio. mais sans rentrer dedans. Et de l'autre côté, Dengana le tjetër. système économique et politique Dhe qui doit être sistemi- fait en Europe pour que l'Europe se relève. Pra ti e për rikthimin e mbretërisë në Europë apo jo? You are for the coming back of Ndërkohë që the disa vendet e royalty Europës, in, Aleksandër e kanë mbretërinë. Non, j'estime la démocratie n'existe pas. Parce que démocratie, ce sont deux mots en grec Demokracia, sipas meje Aleksandrit, nuk Sot nuk ekziston. ekziston. Ajo që Ka sot drejtë jemi. fakt. qui ne veulent rien dire si ce n'est pas suivi d'un autre mot. C'est-à-dire que c'est comme le pouvoir. Le pouvoir, ça veut rien dire. Le pouvoir, il y a le pouvoir de l'amour, le pouvoir de Pra demokracia d'écriture. nuk ekziston nëse nuk shoqërohet nga një fjalë tjetër. Nga një fjalë tjetër. Është njësoj si fjala pushtet thot, që nuk ekziston nëse nuk shoqërohet nga një fjalë tjetër, për shembull pushteti i dashurisë, pushteti Politik. pushteti politik, Ça- pushteti ekonomik le e pouvoir de tjerë. l'eau, le pouvoir de tout ce qu'on veut. Nësa demokracia duhet të jetë demokracia e kujt? Donc la démocratie, ça doit être acquis. Donc, La démocratie, ça veut dire démos, ça veut dire peuple, et kratos, ça veut dire pouvoir. Donc soit c'est le pouvoir par le pouvoir du peuple, le pouvoir pour le peuple. Donc ça ne veut rien dire. Il n'y a pas d'explication. Nuk ka shpjegim thot, sepse demokracia do të shpjegim. thonë Demos është demos është popull, populli dhe kratos është dhe kratos është e shteti, drejtë. është C'est pushteti. de la même Pushteti. façon quand ils avaient traduit du grec au latin, Vierge Marie. En grec, Vierge n'existe pas. C'était Donc, jeune Marie. Kur Et ça a été përkthye créé, nga et c'était nga traduit en latinisht julian. janë. Nga greqisht Nga greqisht në latinisht. latinisht. Dy grek o latin. Fjala vjerge nuk Fjala Virgjeresha Mari, kur përkthye En fait, nga c'était jeune Marie. En fait, c'était jeune, et Oui. ils l'ont traduit en Vierge. pra ishte në fakt Sepse Maria e nuk re. Maria e re, në Maria fakt e u re. përkthye Rea Mari. Virgjeresha Mari. Voilà. Donc en fait, il y a des mots comme ça qui ne peuvent pas se traduire. Ka disa Ka fjalë fjalë që të nuk tilla mund të që- përkthehen. On peut essaye faire. aujourd'hui de dire démocratie tout le temps. Tout le temps, Sot c'est démocratie, flasim démocratie. Sot flasim ndërkohës gjithë për për demokraci. Mais demokraci. sans avoir un sens, sans avoir un but. Po Po pa pas patur një një qëllim. qëllim. Pra si një qëllimi, demokracia në nuk fakt, është të bësh çfarë të duash. Kjo Dans është ces cas-là, çështja. c'est OK, le politicien, il faut dire, mais voilà, quel est votre but? Qu'est-ce que vous amenez sur la table? Par exemple, un pays comme la France ou l'Allemagne vivent sur les taxes. Më thënë shtete Ce si sont des pays qui font- Franca dhe Gjermania jetojnë mbi taksat. 80 millions d'habitants, donc ils vivent sur les taxes. Ils n'ont pas de ressources minières. Mais un pays comme l'Albanie ne peut pas vivre sur les taxes, ils ont 3 millions d'habitants. Më thënë një vend si Shqipëria Mais nuk par mund contre, të ils ont jetojnë mbi des- taksat sepse ka 3 milion banor. Par contre, ils ont des ressources Por minières, kanë des shumë- ressources naturelles. Shumë resursa. Donc le système, Minéral. le business model n'est pas le même.
Kështu që biznes modeli për Shqipërinë nuk është i njëjti siç mund të jetë në Francë apo Gjermani. Mais pourquoi le business model en Albanie n'est pas mis en œuvre? Po pse ky sistem financiar politik Pourquoi il në n'est pas Shqipëri construit? pse nuk Pourquoi është il n'est pas ndërtuar? créé? Pourquoi, à Se ton nuk është i avis? krijuar. Parce que les gens qui sont à la tête du gouvernement ne sont pas capables de gérer cette stratégie de business model. Sepse njerëzit Parce që kanë qu'il faut un qenë lead në acteur. Pardon. njerëzit që kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në kokën e pushtetit të Shqipërisë, nuk kanë ditur që ta menaxhojnë të gjithën këto. La politique, c'est pas de faire de décades. l'argent, c'est pas d'être connu ou de pas être connu. La politique, c'est un sacerdoce, c'est une dévotion. Politika është një devocion, thot, nuk është për të bërë para Nuk është për të ose bërë për të bërë njohur ose për të bërë para. Nuk është për egon Është një tonë, është një detyrë. detyrë. C'est quand on a Dhe prandaj réalisé... që libri My My Duty, Duty. mon devoir. C'est quand on a réalisé quelque chose dans sa vie, on a déjà réalisé quelque chose, on a déjà fait quelque chose, qu'après on peut faire de la politique. Është kur ti i ke kaluar të gjitha etapat e jetës. Atëherë mund të bësh politik, pra i ke kaluar çdo gjë, pra çdo lloj kërkese dhe dëshire, domethënë që ti ke. Do kthehem prapë te ju. Një pauzë të vogël, do kthehem prapë te ju sepse pyetja që ende publiku pret në fakt nga unë dhe përgjigjja se pyetjen e bëra është, dakord Aleksandër, po cili është qëllimi jot? Pse ti kërkon që shqiptarët të dinë pikpamjet e tua? Why you want the people to know your point of view? Se këtu jemi në emision televiziv ku normalisht e shohin shqiptarët, ata që dinë shqip. Yeah. Në përgjithësi, pra këto emisione janë emisione në kuptimin janë lokale janë, ëh? Nuk janë emisione. Këtë shumë shqiptarë. Çfarë kërkon t'ju thua shqiptarëve sonte, Aleksandër? Pra cili është qëllimi jot? What is your goal? Por përgjigjen s'do më japësh tani. But don't tell me the answer now. Po pas një pauzë. Sa i lezetshëm. Arrivi in brama Talk Show, jeni hyrë live në emisionin tim Zonë e Lirë për 4, të pjesë të 4. E sot është 562 numër, sezoni 14. Në studio sot Tirqe Riaqi, në Romaku 7 vjeçar sa do t'jellë nga Roma. Egla Haxhi, zonë e Zotrin, modele edhe aktore që jeton mes Parisit dhe Tiranës. Fotomodele dhe aktore, po. Dhe Charles Ale de Basville, princi 1001, pasazës i Karlit Anjus, mbreti i parë të shqiptarëve në shekullin e 12 pyeta. Jemi në studio me Sofin, balerinën Sofi, që është eshëndja ime që vishë me dzëzëve bjonde. Edhe me DJ Cherin, tashmë ndërkombëtarizuar, publikisht në studio. Et Alexandre, on a encore juste 30 minutes avant de finir, parce que si on... Mais je voudrais dédier 10 minutes Mais vas-y. à notre ami Sotir, qui est le... Mais allez à Jacta Est, comme disait César. Si është Césaria à la Jacta Est. Qui veut dire? Qui veut dire? Qu'est-ce qu'il veut dire? Mais qu'il en soit ainsi, mon cher ami. Qui soit ainsi. Tamam, me fjalë mbretërore. Le të bëhet kështu. Le të bëhet. Le të bëhet kështu. Je te le disais en latin. Oui, on l'attend. Et Ça pour faire un peu de style est-ce qu'il y a... dans ton émission. Attends, tu me rappelles maintenant Gaspard Proust qui dit, qui est nostalgique. Conadis. Non, il dit auparavant, et il parle de quelques siècles, de beaucoup de siècles d'avant nous, il dit les latins, non attends, il dit les esclaves parlaient latin. Pour dire que le monde était meilleur. Ouais. Et maintenant il dit, trouvez-moi une femme de ménage qui parle grec. Quoi que ça va arriver. C'est bon ça. Et auparavant, Elle est bon ça. auparavant, les esclaves parlaient latin. Trouvez-moi une femme de chambre qui parle grec. Une femme de ménage qui parle grec. Hein? Quoi que ça va arriver. Faut que tu la notes celle-là. Faut qu'on la note celle-là. C'est bon ça. E Charles Ale de Basville, para se të shohim një film ekskluzivisht për emisionin tim sonte, ku aktore kryesore është Egla, Charles Ale de Basville, unë të bëra një pyetje pak më parë dhe përgjigjen thash do jepësh mbrapa.
Dhe pyetja ishte pak a shumë me glam, kujto? Pyetja ishte kush është qëllimi jot që po e tregon këtë Këtë histori shqiptarëve. Pourquoi tu veux raconter tout ça? Ma thënë pak fjalë, Ale, dhe sa më thjesht, Alexandre. C'est très simple en fait. Au départ, je suis quelqu'un de très spirituel. Fillimisht jam njeri shumë shpirtëror. Et quand je suis venu, Dua qetësi tani. ça c'est vraiment c'est vraiment vrai. C'est que quand je suis venu, en fait, j'ai été touché par Quand tu es venu un pour la voyage où on première est allé fois? dans. Hein? Quand tu es venu pour la première fois en Albanie? Enfin, quand je suis revenu, donc pour la première fois, on est allé dans le sud, ensemble faire des photos. Po, kur edhe për të parë, thotë shkojmë në jug, thotë për të bërë fotografi me Eglën. Voilà. Donc, il y a des endroits comme ça qui te touchent voilà, très fortement. Ka vende pas herë thotë ka vende ndryshme thotë që të prekin shumë thellë. Et on est passé à des endroits et je lui disais, mais qu'est-ce qui s'est passé là, dans cet endroit-là? Qu'est-ce qu'il y a? Tu sais, c'était comme si l'endroit m'appelait. Është sikur vendi e thriste. Et, Dhe në fakt është e vërtet që jugu është një vend shumë ngarkuar me energji. Et je suis très très sensible à tout ça, mais Për njerëz shumë të vraiment. ndjeshëm është Et donc, Moi, comme je le comprends très bien. Hein. Enfin, moi, je suis d'accord avec lui. Voilà, et moi je lis beaucoup, en plus je suis très sensible et tout ça, en plus de... Janë shumë i ndjeshëm e vëndet që pashtot më interferonin diçka ato, më interpelonin, nuk e si Donc, duhet të shih. Interpellon. et comme je suis allé beaucoup dans les Balkans, j'ai été énormément dans les Balkans, dans plein d'endroits dans les Balkans. Kam qenë në shumë vende në Ballkan. Je connais Në quand même gjitha vendet e très Ballkanit. bien... Kameraman. Eh oh! Alexandre? Do. C'était le signe de roi. Alexandre, edhe? Et non, mais c'est vrai que tout d'un coup, il y a eu quelque chose qui s'est passé en moi et je me suis dit, il y a un truc, tu vois. Et Ndoi diçka brenda meje, thot, në këtë vizitë të parë time. et Në du jug coup, të Shqipërisë. Në jug të Shqipërisë. c'est vrai que c'était très bizarre parce qu'en même temps, il y avait des gens de Paris qui étaient là, qui ne sont pas forcément des Français, mais des gens de Paris qui étaient là avec nous pour des photos qu'on devait faire pour des, Që njerëz tjerë nga pour Parisi. pour des magazines Ishin atje, et qui, eux, se sont sentis pas bien du tout. Dhe që ata nuk është se unë ndjen shumë mirë. E adhuruan vendin, por e në anë adhuruan vendin, po- energjetike, do të thënë et ishin qui ne shumë pensaient të... qu'à partir. Dhe që mendonin vetëm të iknin. Tu vois. Et donc, moi, je lui dis, écoute, moi, je me sens très très bien. On va les laisser partir. Ndërkohë unë thot Aleksandri, i them Eglës, jo, unë jam shumë mirë, nuk do të ikin. Et Ndjem moi, shumë mirë. j'ai besoin de savoir ce qui se passe par rapport à moi. Dua të kam nevojë që Et, të marr vesh se çan do të raport me mua, pra. Çini et kam donc- të vende me mua. Et donc voilà, j'ai commencé à travailler sur moi. Bon, elle est partie faire son film et tout, et j'ai commencé à travailler dessus. Bon, puis après, bon, effectivement, je rencontre différentes personnes, etc. Et donc voilà, parce que j'ai besoin de comprendre. J'ai besoin de comprendre et de comprendre aussi ce qui se passe, le pourquoi du comment et qu'est-ce qui se passe sur cette terre. Parce que sur cette terre, il y a des choses qui se sont passées avant, il y a des gens qui sont Pra do të thotë passés... historinë e kësaj toke, thot, Voilà. sepse në këtë tokë ka ndodhur gjërat, ka ndodhur shumë gjëra përpara dhe unë jam shumë kurioz dhe kam një lidhje tashmë shpirtërore. Mais là, mais tu savais quand même, donc tu connaissais non, mais, l'histoire de je veux dire, ta famille, non? Oui, il Oui, connaissait, mais- e dinte, por nuk është se është ndalur ndonjëherë pikërisht. Mais pourquoi maintenant, pourquoi à cet âge-là? Pourquoi à ce moment-là de ta vie? Parce que déjà, j'ai... Se pyes pse i ndodhi tani, se historinë e Anxhunve e dinte e Kalit e Anxhut. Je veux dire, j'ai- Pse pikërisht tani mund ta bëni J'ai përpara? voyagé, je n'ai fait que voyager dans ma vie. Nuk kam bërë vetë se kam udhëtuar J'ai gjithë vécu jetën quand même time. 18 ans aux États-Unis, 9 ans à New York, 9 ans à Los Angeles, donc j'ai Ka passé jetuar 9 beaucoup de vjet në New temps. York, 9 vjet në LA, Voilà. në Los Angeles, ata 18 unë se ans, amerikanët, Allah. j'ai privé ma vie 18 ans aux États-Unis, ce qu'on m'a beaucoup reproché aussi. Si e tha se kapa, Egla? Qu'ils t'ont reproché, pourquoi... Bah, les Européens m'ont reproché d'avoir 18 ans aux Europianët i ka États-Unis. thënë, po kalon shumë kohë andej, 18 vjet Amerikë. në Amerikë. Et puis moi, j'ai fui ma famille. Je suis parti aux États-Unis pour fuir ma famille. Në I fakt, ka familjes time, thot. I ka familjes time dhe gjithë asaj peshe që ishte dhënë që në fëmijëri. Sepse ju duhet thënë që rritja në Vatikan ka qenë princi, nuk duhet qaj, princi një disiplinë e temase ashpër nga Aleksandri, ka jezuitët. titullim princ? Pa tjetër, ka 127 tituj.
C'est toi, tu donnes le titre. Titre 147. Et là, je veux dire, tu es connu avec quel titre, Alexandre? Bah, Parce que Egla a dit que tu as 147 titres, non? De ouais, noblesse. De noblesse. 127 titres. 27. 127. Ouais. Mais alors, le titre, je veux dire, on te reconnaît avec quel titre, là? Bah, il y a le titre de Jarl, évidemment, qui est le... Jarl, c'est un titre, c'est- Jarl. Ouais, c'est le, Jarl, c'est le c'est- plus vieux titre qui existe. Je te dis, mais viete Viete ce ce Jarl. există. Ce vin Pendant que tu as dit Jarl, Alexandre de Passeville. De Normandie, du grand de Robertian von Wittelberg of Hartberg. Oh putain. Hein? Ça, c'est mon nom. Cu calul entier. Dogan, Mais ai... c'est vrai que quand on sort de boîte de nuit, par exemple, et ça a fait rire de Egla, même à Paris, par exemple, dans des grandes boîtes et ça, on sort de boîte de nuit et les gens me disent mais t'es quand même prince. C'est-à-dire que les gens, même très Dalim nga riches... diskotekat thot në Paris, nga këto lokale të natës e kështu, Egla qeshtë të pasere, sepse njerëzit më thonë, po ti je princi, gjithsesi, i Gjithsesi. bie Mais avec mais t'es i pasur. C'est-à-dire que c'est pas être prince uniquement, c'est que tous les gens dans ma famille sont connus. C'est-à-dire que dans l'histoire, Në historinë, ils ont été Et tous njerëzit des kanë grands qenë- rois, des grandes princesses, des grands ducs, des që grands... nga Elisabeth C'est-à-dire, e parë, Guillaume le Conquérant, voilà, il y a eu bien Louis sûr de la- Bavière. il y a Louis II de Bavière qui a été un des grands rois, qui a sauvé Wagner, parce que sinon Wagner aurait été mort. Je peux te- Il y a eu bien sûr Wagner. Wagner. Elisabeth Ier, la reine d'Angleterre. Enfin, bon, donc Mbretëresha e forcément, Anglisë Elisabeth e parë. j'ai été entouré que de... Po ti e djali plan prishës, se ti ike nga familja. Ty u bëre një lloj hippie apo jo, Toi, tu as Aleksandr? fui. Pourquoi t'as... J'ai Ti fui... tani bën foto nudo me femra lakuriq me të gjitha këto, nuk është një princ nuk i bën këto. Non, mais j'ai fui parce que j'avais besoin de fuir, parce que on me demandait trop. On me demandait trop. J'en avais dit qu'il y a d'autres, ça J'avais me trop de reconnaît chaud. responsabilités et ils voyaient en moi quelque chose que je n'arrivais pas à assumer. J'ai été élevé par... Moi, j'ai été élevé Më par kërkon një des gjëra që unë nuk i jésuites. mbaja dot. J'ai été élevé par des jésuites et 2 cardinaux. Unë u rita thot nga dy jezuit dhe nga dy Je n'ai pas été kardinal. élevé par une mère et un père. Nuk u rita nga një mama dhe nga një baba, por u rita nga dy jezuit dhe nga një kardinal. Moi, j'avais 23 mois quand j'ai été élevé par des... Je sais pas si... 23 mois, Je sais pas si les gens se rappellent quand ils ont 23 mois. Et moi, à 23 mois, Isha 23 muaj, thot. j'étais déjà avec des jésuites élevés par des cardinaux qui m'apprenaient ce Des qu'il fallait traiteurs dire, ici, Rico. écrire, manger, dîner, déjeuner. Vivre avec et les protocoles. j'étais élevé ce qu'on appelle le protocole du 15e siècle, le protocole de Charles Quint. Dhe u rita thot me protokollin e E shekullit të 15, Po, i jo. quajë ndryshe protokolli Charles Quint. Charles Quint, ouais. Donc même pour la douche, il y avait un protocole. Edhe për të për bërë dushin dushin. kishte një protokoll. À 5h30 Non, du ras-le-bol, matin. quoi. À 5h30 du matin. C'est pour ça Mais que non, tu- Mais c'est-à-dire que j'ai Que eu... tu as claqué la porte. Voilà, j'ai ma mère Ah. qui est morte quand j'avais 13 ans, Po, kur isha 13 vjeç maja vdiq. donc qui a été un grand coup pour moi. Et Ishte një mon, godi vjetë për mon mua. grand-mère qui meurt quand j'avais 13 ans et demi, elle Pastaj me laisse un vdiq me një héritage, gjyshja. elle me laisse un héritage et elle me dit, Më le trashëgiminë dhe më je te thot, laisse cet héritage, pas pour que tu achètes quelque chose, pour que tu fasses ce que tu veux. ta lë këtë trashëgimi i thot gjyshja, I apo jo? thot gjyshja. Jo që ti blesh gjëra thot, po Casse-toi. po që Po ti që të bësh të ç'do jetosh duhet. jetën. Që ti jetosh jetën. Ja. Pra ik zhdukoj Mos thot, ik. bli asnjë gjë, mos mbaj asnjë pronë etj. Mos Ik bli shtu asnjë, ku mos të mbaj jetoj asnjë jetën. pronë. Mais en même jetën. temps, à 14 ans, je suis déjà au board directeur de la banque de mon grand-père. Po në moshën C'est ce que les 14 gens doivent vjeç, comprendre, c'est-à-dire que j'ai pas Po de... në moshën 14 vjeç thot isha ndërkohë nuk e kisha atë lirinë në bordin e drejtorëve të bankës të së bankës së gjyshit, të gjyshit tim. që à l'occurrence c'est Raiffeisen. Oui, mais tout ça, c'est du passé, Alexandre. Mais non, c'est pas du passé en fait. Nuk është Je vis avec un avocat depuis que depuis que je suis né. J'ai des avocats, j'ai des comptables. Non, mais je veux dire, quand je dis que c'est du passé, c'est-à-dire que tu fais plus partie de la famille maintenant. Bah oui. Ah si, bien sûr, si. C'est vrai? On peut pas partir de ça. C'est une prison. Nuk mund të iki nga Moi, familja mbretërore, thot. Je Është suis një né burg. en prison. Duhet të thënë edhe Unë një kam gjë. hyrë në burg, thotë. Duhet Prison thënë- dorée. Është një burg, Pour les është një gens, burg c'est une Floriri. prison dorée, voilà. Burg Floriri, thotë apo jo? Por në të njëjtën kohë, je peux expliquer juste quand tu es parti. Në të njëjtën kohë ekzistojnë edhe shembuj në histori si Eduard le V, 7. 7. excuse-moi. Eduardi 7, po? Eduardi 7, i cili e jema e saj jema ati nuk donte t'i jepte, që ishte mbretëresha Viktoria, nuk donte t'i jepte pushtetin. Dhe Një ishte një, dhe ishte
Dhe ishte një këshilltar që e pyet dhe i thot, nuk të vjeni natë që mamaja nuk po të lë pushtetin? Jo, tha, sepse gjatë gjithë saj kohe unë kam pasur mundësinë që të shoh dhe të jetoj dhe të njoh popullin tim. Dhe përmes gjithë budalliqeve, gabimeve që unë kam bërë gjatë gjithë jetës time, sepse ishte dikush që udhëtonte shumë, shkonte në gjitha vendet e botës, unë pata mundësi që të krijoj vizionin tim dhe mos më ngelet asgjë në sensin pa provuar. Dhe Ale në fakt ka pasur një jetë ku ka pasur çdo eksperiencë të mundshme. Dhe aktualisht nuk ka më për çfarë të jetoj, nuk kanë përveç kësaj. Përveç kujt? Përveç qëllimit që ka. Po cili qëllimi pra? Detyra e tij. Detyra e ty është një libër që ju do të ktheni urgjent në Shqip. Njerëz ta. Da përkthejt të libër, se unë jam i bindur që do ketë kurios për të lexuar të libër. Alexandre, c'est pas difficile de traduire ça, non, en albanais? Non, c'est pas difficile. Non. Non. Enfin, c'est pas facile non plus, mais non, mais j'adorerais le traduire, bien sûr. Ça serait super intéressant de le traduire. Édition dédicace. Ouais, c'est des éditions canadiennes-américaines. Et Alexandre, si përfundim, prapë ne nuk e morën përgjigjen tënde të saktë sot. Donc, encore, on n'a pas reçu ta réponse. Pourquoi tu veux dire ça, Alain? A do të tentoje ti, Alexandre, Tu që veux tenter à... me titull që ke si pasardhës i familjes mbretërore që je, edhe me të lidhje që ke me shalin e parë, me Karlin e Anjous, a do të tentoje ti të riktheje mbretërinë e vërtet në Shqipëri? Tu veux retourner la royauté? Là, c'est pour finir, vraiment, là. Non, mais aujourd'hui, je préfère me concentrer sur l'Europe de l'Est que sur l'Europe de l'Ouest, c'est évident. Voilà. Pra, sot duhet të qëndrohet te Europa lindore, pra, kur flet për Shqipëri, Aleksandr, se ka për Shqipëri, ka për Europën lindore. Lindore. Sigurisht që nuk është vetëm Shqipëria në fokusin e tij, janë disa vende të Ballkanit. Që do thotë tani Aleksandri do ikë nga ky tur në Shqipëri që bën dhe do shkojë për shkakun në para disa javësh ishte në Kiev. Ku në Kiev? Bukur. Po në Serbi, Aleksandr? Et en Serbie? J'ai beaucoup d'amis en Serbie, j'ai beaucoup d'amis en Ukraine. J'étais à Kiev, j'ai fait 2 émissions de télé il y a 2 semaines. Po kur thot ami, janë Ka miq në Kiev, në Serbi. Të një niveli të caktuar, që janë vendmarrës. Je pense pas que... Regarde, il y a Franz Joseph, l'empereur Franz Joseph. Donc, je suis un Vitesse Bar, hein, donc on était associés à la famille Habsburg. Vitesse Bar, besoj se dihet që është familja perandorisë austro-hongareze. A dit un jour à mon arrière-grand-oncle, Rodolphe, il lui a dit, voilà, ici, il y a des Serbes, des Croates, des Tchèques, des Ukrainiens, etc. Tous se battront pour notre famille. Parce qu'ils se battent tous pour les mêmes codes et la même envie de se battre pour la même terre. C'est ça, c'est se battre pour les traditions, la même identité, la même culture. Parce que, évidemment, ces traditions-là, il faut les préserver. La chose qu'il ne faut pas oublier, c'est que le monde entier nous envie ces traditions. Parce que ces traditions, cette identité, on ne l'a pas. Gjithë traditën dhe identitetin që ka Europa. Dhe sidomos aty kur Gjeneza që po flet. Il n'y a qu'en Europe qu'on a ces traditions. Et on est en train de l'oublier. On est en train d'oublier. L'Amérique ne l'a pas, l'Asie ne l'a pas, l'Afrique ne l'a pas. Et on est en train de se battre en Europe, de se battre entre nous, alors qu'on devrait se battre ensemble. Pra, ne jemi duke luftuar, thot midis nesh, thot Aleksandr, kohë që duhet të luftonim së bashku. Së bashku. Oui, mais të luftojmë për çfarë? Pour se battre, pourquoi? Pour l'ordre, pour réguler. Pour se battre, pour réunir cette communauté qui a toujours été cette Europe de vainqueurs, qu'on a toujours été. Depuis la Deuxième Guerre mondiale, on est une Europe de perdants. Për të ribashkuar këtë Europë fitimtare, thot. Po, që pra atë Europë që ka qenë fitimtare. La Deuxième Guerre mondiale nous a mis dans une position où on nous a mis en perdants. Lufta e dy botërore na vuri në një pozicion, thot, humsish. En souffrance. Duke vuajtur. Il ne faut pas. Ni toi ni moi ne sommes responsables de quoi que ce soit. Et en plus, il faut voir quelle est la vérité dans tout ce qui a été dit. Parce que dans la vérité, tu sais, moi je suis tombé sur beaucoup de documents et il y a vérité et vérité. Voilà. Donc c'est facile de dire il s'est passé ça, il s'est passé ça, il s'est passé ça. Très facile. Il faut savoir la vérité en fait. Oui, mais alors, comment tu le perçois là? Je veux dire, moi, ce qui m'intéresse, c'est ta perception. Je suis curieux de ta perception.
de l'avenir de l'Europe. Kush është Pour perceptimi? moi, l'avenir de l'Europe, c'est prendre un pays, par exemple, comme l'Albanie, et dire, voilà, en 3 mois, Për mua thotë e ardhmja e Europës, e i bëra pyetje si e cila është e ardhmja e Europës, thotë e ardhmja e Voilà, Europës, en për mua për shembull, po të marrim një vend si Shqipëria, voilà, thotë, comment en 3 mois, Si- les gens en Albanie peuvent tous demain dormir en se disant que demain matin, ils peuvent se réveiller sans avoir aucun problème d'argent. gjithë qëllimi për shembull është të marrësh një vend si Shqipëria, thotë dhe të thuash që jasi arrihet që për 3 muaj të gjithë shqiptarët, gjithë banorët e këtij vendi, pas 3 muajsh të ngrihen një ditë nga gjumi, dhe kjo të bëhet brenda 3 muajsh, Sans chômage, sans rien. dhe të mos kenë të fare probleme Parash, parash, papunësie. probleme varfërie, probleme papunësie. Oui, mais là je veux dire, c'est Non, mais ça, l'Eldorado, c'est quoi. concret. C'est du Oui, vrai mais concret. c'est utopique, quoi. Non, pas du Non, tout. c'est pas Mais même en France, on ne peut pas faire ça. Même en Suisse, on ne peut pas faire ça. Mais bien sûr que tu peux. Bien sûr. C'est la volonté. Par là. quel moyen? Je te l'explique, je te le dis exactement. Voilà, tel moyen, tel moyen. Je te mets ça en truc. En 3 mois, je te redresse n'importe quel pays. Donc, pra thotë që unë mund ta bëj. Il faut arrêter de raconter n'importe quoi. Les politiques racontent n'importe quoi. Te Bujani Shani, te presidenti shqiptar, Non, mais les politiques racontent n'importe quoi. Mais les politiques sont mauvais. C'est des médiocres. politikanët thotë Genre, janë mediocre. un politique qui n'a jamais géré une société de sa vie, il ne sait son pas faire de historique l'argent. Genre, d'abord, il faudrait qu'un politique commence à parler d'argent. Il faut déjà qu'un Fillimisht politique duhet commence à një parler d'argent. politikan të filloj të flasi për Déjà, un paran. politique ne sait pas parler d'argent. Paran e konceptojmë si diçka të Politikanët nuk di të keqe. flasin për para, thotë. Politikanët do të thonë të flasin për para. C'est pour ça que Trump Nous est dites- passé aux États-Unis. C'est parce qu'il parlait d'argent. Prandaj fitoi Trumpi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, se sa ai flisë. C'est la seule raison. për parat. La seule raison, c'est qu'il a parlé d'argent aux gens qui manquaient d'argent. E vetëm arsye kryesore fitoi ato është se ai u fliste për para njerëzve që Ça ne veut pas dire, qu'il va redresser le pays. Hein. C'est pas ce que j'ai dit. Kjo do të thotë që ai do Që është ja- zhvilloj, është i aftë që të bëj gjëra më të Mais mëdha un për pays comme Amerikën. l'Albanie qui a 3 millions d'habitants, Po një vend si c'est Shqipëria très që ka facile 3 de milionë le banor, redresser. thotë, është shumë e thjeshtë, për ta zhvilluar. c'est une blague. Mais chacun. donne-moi la formule magique. Non, il n'y a pas de formule magique. Ah, non, pas Chaque formule pays a un magique. business model. Chaque pays a un business model. Ah, nuk ka formule magjike, thotë çdo vend Çdo vend ka modelin e tij të biznesi. Tu vois, un business model. Il y a un pays qui a 3 millions d'habitants ne peut pas être un pays qui a 80 millions d'habitants Nuk ou mund 60 millions t'applikohet d'habitants. i njëjti Chaque pays a un business filozofin- model. D'accord. La France n'est pas un business model qui peut s'adapter à l'Albanie. C'est ça le problème. C'est qu'on a Franca essayé. që ka on a essayé- 67 milionë banor, s'mund të jetë një model biznesi për Shqipërinë. On a essayé d'adapter, par exemple, le business model de la France, on va essayer d'adapter à l'Espagne. C'est pas possible. C'est pas pourquoi possible. Mais pourquoi Parce que tu ne peux pas, parce que l'économie ne peut pas être la même. Si par exemple L'économie, tu elle fabriques se du tissu, imaginons que ton pays est le plus grand fabricant de tissu, et que, toi, et que l'autre pays d'à côté est le plus grand fabricant d'agriculture, tu ne peux pas faire le même business model. Ça va de sens. Nuk mund C'est të simplement qëndroj, simple. sepse Tu comprends? vendet janë të Tu ne ndryshme peux dhe pas janë... articuler. Mais si tu as eu des sociétés, tu le sais. Parce que tu ne vends pas l'agriculture comme tu vends du tissu. Déjà, dans le stockage, tu ne le fais pas. Tu vois? Mais seulement, un mec qui a une société, il le sait. Un mec qui n'a pas une société, il ne le sait pas. Non, mais c'est clair. Ouais, le problème, c'est que c'est clair pour toi, quand je te l'explique comme ça. Le problème, c'est que le politicien, pour lui, c'est pas clair. Parce qu'il n'a jamais vendu quelque chose de sa vie. Il n'a jamais vendu, il n'a jamais acheté. Quand tu as un politicien que tu lui demandes et qui ne sait même pas le prix d'une baguette, là, tu commences à te poser des questions. Politikanët përgjithësi nuk e din të çmimin e një buke, sa kushton buka. Alexandre, mais oui, mais alors tout ça c'est un projet politique, tout ça. Ky është një projekt politik atëre qëllimi jot, Alexandra, është që të kesh një projekt politik në vendet e lindjes? Pour toi, c'est d'avoir le but d'avoir un projet politique pour les pays de l'Est? Për ta mbyllur, Alexandre. Ça c'est la dernière question que j'ai là. Aujourd'hui, parce que je n'ai pas besoin Sot, d'argent, sepse parce nuk que je kam n'ai pas nevojë. besoin d'argent, Sot sepse nuk kam nevojë për para, et je sais que c'est dur à dire pour des gens qui ont... Dhe di që Pas d'argent. është shumë e rëndë ta thuash dhe e di këtë që është e përpara rëndë e cinike njerëzve ta që thuash për para njerëzve që kanë nevojë për para. Je sais que c'est très dur parce que dhe di që është shumë e rëndë je sepse me suis aperçu que des gens n'avaient pas d'argent quand j'avais 15-16 ans et que mon grand-père m'avait menti. Kam kuptuar që njerëzit nuk kishin para në moshën 15 vjeç dhe Mais c'est vrai que j'ai jamais manqué. Mais aujourd'hui que je n'ai pas besoin d'argent, je veux m'investir et faire gagner de l'argent aux gens qui n'ont pas gagné de l'argent ou qui n'ont pas d'argent. Et leur faire comprendre comment gagner de l'argent. Sot qëllimi im është që t'i krijoj mundësinë njerëzve që të kenë mundësi që të fitojnë para dhe të sigurojnë një lloj jetese që është
një lloj jetese të mirë, sepse në fundit të gjithë kjo është si thua arsyeja pse njerëzit vuajnë dhe her pas here vdesin për bukë, është paraja. Dhe nuk duhet parë si diçka e pisët, në sensin na është ngulitur në mendje që paraja është, nuk duhet flasim për para, nuk duhet. Ndërkohë që paraja arrihet me shumë punë dhe gjake par djerës. rapport à mon sentiment de spiritualité, par rapport à voilà, ces énergies que je reçois, eh ben, je vais aller vers des pays où voilà, je suis attiré par ça et voilà, et j'ai cette espèce d'attraction qui fait que oui, je vais m'investir là ou là. C'est comme ça que je le ressens. Jam dakord Alexandra, por në çfarë forme do investohesh? Mais en quelle forme? Je vais me battre dans tel et tel pays, comme je me bats aujourd'hui en Tchéquie, pour qu'ils fassent telle et telle réforme, telle chose. Si en Albanie, je Oui, peux... mais avec quel statut, Alexandre? Bah, c'est un prince. Oui, mais attends, ces pays-là s'en foutent des princes, Egla. Ils s'en foutent, Alexandre, il sait très bien. Même en France, là, la politique, là, en France, ils s'en foutent du Non, le problème, c'est que... Eh ben, c'est ça, Alexandre, non? Non, mais le problème, il est... Moi, je voudrais bien, mais bon. Non, mais le problème, il est très simple. C'est que... Il fait un petit Il y a 3 jours, non, mais il y a 3 jours, tu sais, bon, il y a 3 jours, la guerre, elle a été un petit peu déclarée mondialement avec ce qui s'est passé en Syrie, tu vois, bon. Ka 3 ditë thotë që lufta u shpall, thotë botërisht me atë që ndodhi në Siri. La problématique, elle est très simple. C'est que Problemi është shumë i thjeshtë. la crise économique mondiale Kriza ekonomike fait botërore. que on peut Bën që discuter pendant des heures, mund të flasim Tu me vois? orë, por mais ce qui est en train de se passer, c'est que surtout, Ajo çfarë po il y a un ndodh moment sot në donné où botë? tu vas te retrouver avec des gens qui vont te regarder à la télé sans avoir d'argent, comme en 1929. do gjendemi në një situatë aq vois? tragjike si në Et le problème, c'est que c'est pas une question d'avoir une démocratie, une monarchie ou n'importe quoi. C'est Nuk bëhet fjalë këtu qui për fait një quoi? sistem monarkik apo një sistem parce que quand tu vas être dans la rue avec des gens qui te tapent dessus, et moi je l'ai vu en Argentine par exemple, où tu avais une révolution dans la rue, et Fernando de la Rúa, le président, il est parti en hélicoptère, il s'est évadé. Donc moi j'étais dans la rue avec les mecs, et personne ne m'a touché. La différence, elle est là. Elle est, est-ce que tu es capable d'être dans la rue avec les gens, ou si tu es comme un président qui t'échappe en hélicoptère? Moi, bon, mais le problème, c'est que j'étais pas argentin et je suis pas là pour vivre en Argentine. Tu vois? Je në gjendje t'jesh aty Me njerëzit? me njerëzit, Dhe jo t'i ikësh në o Afrika dhe të ikësh me në Afrika. helikopter. Et j'étais pas prêt non plus. Tu vois, j'étais pas prêt. Një lider është dikush me këllqe, nuk është dikush që ikën. Moi, j'ai rien à prouver à personne. J'ai rien à, je cherche rien. Nuk kam asgjë për t'i provuar askujt. Nuk kërkoj asgjë. Nuk kërkoj J'en asgjë. ai rien à foutre de. J'ai pas besoin de dire voilà, je suis ci, je suis machin, je Nuk suis m'intereson të them jam i président, tilli. roi, machin. Nuk Tout ça, c'est des m'intereson kjo. conneries, ça. Këtë janë bullalliqe. C'est qu'est-ce que tu es capable de faire Çfarë et je në d'amener gjendje të sur la bësh dhe table. të sjellësh mbi tavolinë. Qu'est-ce que tu es capable? Çfarë je në gjendje? Moi, j'ai toujours dit, dans le business et compagnie, j'ai dit aux gens, ouais, bah, t'es capable de quoi? Les gens, Dans ils m'ont le dit, business, ouais, c'est comme ça, alors, pour te faire y a une- machin, truc et ça. Non, mais, ok, d'accord, c'est très bien tout ce que tu me dis et compagnie, mais là, concrètement, tu Konkretisht. peux l'appeler, le mec? Edhe në fakt, një nga gjërat që unë kam parë, domethënë nga afër se si punon Ale është tani. Domethënë bën një muhabet e merr personin direkt në telefon. Edhe është non-stop gjatë gjithë ditës, duke marrë Nuk më thatë që i tha Bujar Nishanit. Bah, qu'est-ce que tu lui as dit à Pour ta notre mbyllur. président? Je lui ai Qu'est-ce qu'ils dit peuvent ce que amener? je lui ai dit ce que je pouvais amener, ou ce qu'il devait faire, par exemple, avec les ressources minérales d'eau. Çfarë duhet të bënte për resurset, Et ce për qui n'avait pas été fait avec le groupe Nestlé, avec le président de Nestlé, qui était quelqu'un que je connaissais très bien parce que j'ai grandi à Vevey en Suisse. Me Et thënë que se je çfarë comprenais pas mund të pourquoi ça bënte, n'avait pas duke été qenë fait. se ne jemi një vend me resurse shumë të mëdha ujore, shumë thjesht i propozoi diçka shumë konkrete, çfarë mund të bëj grupi Nestle për të zhvilluar këto resurse ujore që ne kemi. Një rast, domethënë po flasim vetëm për një. Sepse grupi Një nga miqtë e tij të mirë është pronari i gjithë në Zvicër. në Zvicër. C'est très simple, tu as une ressource d'eau, voilà, tu as cette ressource d'eau, Ke tu gjithë dis këto au resurse patron de Nestlé, uji, voilà,
Tu me sors combien de bouteilles? 100 000 bouteilles par jour. Boum, clac, Ça- voilà. OK, je Nestlé te paye është tant. Jo, Nestle është një grup shumë i madh që ka produkte nga ujit e... Ah, d'accord, d'accord. Bah, Nestlé, c'est Dhe ata 120 do të 000 vinë në Shqipëri? c'est 120 milliards de dollars par an. C'est 4 je fois vais le te PIB dire albanais. Hein. Ky është vetëm një rast nga ajo çfarë ai mund të bëjë. Parce que le PIB d'Albanie, il Pra, est më 35 në milliards. fund, më duhesh i duar muhabet me ty, Aleksandr, për të kuptuar që në fakt, pavarësisht titujve, 127 titujve, prinset e tjerë, ti ke ardhur tu. Sepse nuk është ajo që çfarë ajo, domethënë, nuk është çështja jam i tilli apo i këtilli. Ja, e kuptova pra, o Egla, do të them këtë pra, që në fund të fundit, edhe Aleksandri, me gjithë jetën që ka bërë, princi 1101 të gjitha këto, erdhi u interesua për një film private apo jo në Shqipëri. Jo vetëm, nuk është vetëm për Ah, një je bois film, de l'eau, je bois de l'eau italienne. nuk Pourquoi është pas vetëm për albanaise? ujin, nuk është vetëm për ujin, është një sistem më kompleks zhvillimi financiar dhe ekonomik. Nuk bëhet fjalë vetëm për një gjë. Non, mais quelqu'un t'amène une idée. D'accord? Dikush e cel dikush një ide të... Une personne comme moi te dit, voilà, Pra, e duke për biznes, Aleksandr. va voir le président et dit, voilà, Non. au président. Non, mais c'est très simple. C'est pas des- Tu vois, mais c'est pas c'est la du même business chose. À chaque police, fois, c'est du j'ai développement. vu ça. Donc tu fais du business, Non, mais Aleksandr, toute c'est ma ça? vie, non, mais toute ma vie, j'ai vu ça. Toute ma vie, j'ai vu ça. Voilà. Je vois des présidents, des ministres et compagnie. À Gjithë l'Europe jetën de kam l'Ouest, c'est la même parë chose. presidenta, ministra, kam qenë C'est me të la même gjitha. chose. Vous faites pas ça? Non, ah non, on va y penser. Ah, on va y penser. Pense, ba. On va y penser. On va y penser, mais quand? Dans 10 Do ans? mendojmë, do ta Dans 20 mendojmë. ans? Da, Voilà. Shkoj takoj njerëz të rëndësishëm këtu, do ta Et mendoj. quand je suis parti aux États-Unis, Kur isha në Amerikë, thot, j'ai dit, tiens, on pourrait peut-être faire ça. Et les Américains, ils m'ont regardé, ils m'ont fait, ah, c'est une bonne idée. Mais tu connais le mec? Ben ouais, më thënë ti e njeh, on peut le faire maintenant. A më do bëjmë tani? mund ta bëjmë tani, sepse është mënyra se si ata Et voilà, les Américains, c'est tout de suite. Et c'est pour ça qu'ils gagnent. Dhe prandaj dhe janë C'est pour ça que je suis resté 18 ans là-bas. Dhe prandaj dhe kam qëndruar aq gjatë atje. Et j'ai gagné un max de pognon. Dhe fitova Parce que një c'est maksimum C'est të tout de parë. suite, maintenant, et on Bëjmë y tani, va. tani. Pra En même gjërat temps, bëhen je ne dis tani. pas que c'est tout rose. Hein. Attention. Nuk them që Mais është çdo au gjë niveau de rose. l'argent et la rapidité d'action, c'est incroyable. Par contre, ils sont zéro créatifs. Për ke ka fjalën? Që janë zero kreativ? Për Amerikanët nuk kanë ide, domethënë dhe janë Donc la création, c'est nous. Alexandre, donc il faut terminer là, il faut finir. Termine. Voilà, mais avant, je vais te faire une interview. Ah non, avant c'est, il faut voir, ah non, je vais te faire une interview. Non, pour moi, c'est le plus important de l'interview. Putain, tu t'embrouilles. Du film, non, on va pas voir. Comme tu veux. Mais Oh non, on va finir l'émission, on va finir avec le film d'Egla. D'accord? Bah, le film qu'on a fait ensemble pour une marque très connue à De LA, Los Angeles. De Los Angeles, D'accord. Elodie Kay. Mais il faut pas dire le nom de marque ici. Ah bah, pas c'est à LA. Elle l'a pas dit. Voilà, elle a très bien fait. À Mademoiselle. Mademoiselle À Mademoiselle K, Mademoiselle qui est K. pas le nom. Mademoiselle qui K. est- Voilà. À Mademoiselle K, K, c'est alors. pas le nom de la marque. Ah, je sais, oui. Ouais. Donc Le justement, film, En fait, c'est, le nom de la marque, c'est, mais tu vas me le dire après. ouais, Ouais. c'est Elodie. D'accord. C'est quoi, c'est un parfum? Non, c'est c'est de une marque à joaillerie. Los Angeles. Ah, d'accord. Et c'est quoi comme... De joaillerie, bijoux. Ah, d'accord. Marque Ok. bijoux. Bijoux. Alors, et Alexandre, les réponses, ça doit être avec un seul mot. Putain, merde. D'accord? Intervista quhet Cher Princi 1001 jetëve. Mais si ka mundësi që jesh. Alors on danse. Alors on danse. E, Alexandre, Princi 1001 jetëve, a ngre dolli, a ngre ende dolli për para se ti? Tu fais un toast toujours pour tes descendants? Toujours. Gjithmonë. Pour les descendants. Pour ses descendants. Gjithmonë. Toujours. A ka disa shërbëtor Princi 1001 T'as jetëve? A ka disa shërbëtor në plusieurs shtëpi? à la maison? Dans toutes les maisons où j'habite. Në të gjitha Në gjitha shtëpitë ku jetoj, Në të gjitha vend, domethënë në J'ai vende toujours ndryshme. plein de gens. Kam Ka shumë gjithmonë njerëz shumë rreth njerëz. rrotull meje. Princi Je 1001 sais rien faire. Nuk di Je të sais bëj rien asgjë faire. lidhur me menaxhimin. Je suis nul. Je sais pas faire la cuisine, je sais pas faire Donc, mon t'es linge, asgouj- je suis nul. Bah, As të il faut gatuar bien que je sois nul asnjë dans gjë. quelque chose. C'est normal. Ok. Do t'jesh Donc, keq në diçka. Donc, non, c'est Non, pas c'est pas ça. ça. C'est que je Je suis plaisante. nul. Je plaisante. Non, je suis à la maison, je suis nul. Je Non, mais sais je rien shtëpia, faire. Je te por Donc j'arrive et il faut que tout soit fait. Par contre, je veux que tout soit top. për atë punë është C'est manjak. chiant. Duhet të jetë Ej, Princi 1001 jetëve.
A bën gjeste teatrale? Est-ce que tu fais des gestes de Pra pak të shtirura, si noblesse, shbëjnë fisnikët? comme ils font les noblesse? Alors, mon arrière-grand-mère m'a toujours dit, les gens Së të qui gjyshja essayent de ime faire më des thot, gestes, ata që bëjnë c'est përpiqen le- që të bëjnë ça montre, gjeste, do ça të montre thotë që justement la pauvreté de la noblesse. do të thotë Tregojnë varfërinë e varfërinë e fisnikërisë. fisnikërisë. Aleksandro, si princi 1000 çfarë thesani të çmuar ka trashëguar, C'est quoi le ke trésor trashëguar que prej tyre? t'as hérité par tes descendants? La tradition, Tradita. Tradita. Non, mais ça suffit. Bah, c'est la plus grande... c'est la tradition. Tradita. Quoi. E Aleksandro, si princi 1000 çfarë kujton me dhimbje nga edukimi jezuit në Vatikan? Qu'est-ce que te rappelle Për shembull, les a kujton ndonjë jésuites, dhunim les nga souvenirs prysërinjt? plus grave que toujours à tu la as eu mode. par rapport à les jésuites et les prêtres? les punitions, la violence, Dëshkimet. Dëshkimet që la violence. Et de prêtres Dhuna. qui aimaient bien un peu les petits et tout ça, non? Non, moi, j'ai jamais vu ça. D'accord. unë se kam honnêtement. parë ndonjëherë Et këtë gjë. Non, non, mais c'est je la dis ça parce violence. que c'est la médiatique, violence, c'est à la mode, quoi. Non, ça, j'ai jamais vu ça. D'accord. Moi, j'ai jamais vu ça. Et Alexandre- Par contre, la violence de Discipline, même hein. envers La eux-mêmes. sévérité, tu veux dire? La sévérité. Mais la violence même d'eux-mêmes, c'est-à-dire que je les ai vus se fouetter eux-mêmes, etc. I kam C'est-à-dire, parë Ah, që d'accord. ndërshkoheshin. Ah, c'est des mazos. non, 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 mais c'est Je sais, je c'est plaisante. dans le stigmate. Les Les stigmates. stigmates. C'est aller jusqu'à l'extrême. de- C'est comme dans le film, quoi. C'est le film... Stigmata. Ouais. Mais c'est dingue, quoi. E princi 1000 a mendon se para arsit e ti me gjak blu do skandalizoheshin po të shifnin fotot nudo që ti Avec bën? le semblant, Alexandre. il aurait été scandalisé par les photos nues que tu fais. Non, pas du tout. Ils avaient d'ailleurs des sculptures, des peintures à l'époque, nu. etc. Jo, Donc, sepse në atë kohë kishin gjitha Oui, le nu, c'est skulpturat, artistique, quoi. arti et dans ishte... le paganisme, parce que je suis Pag- païen, le Paganisme. paganisme, ça a toujours existé. Se de unë toute jam façon. pagan, thot Aleksandri. E Aleksandr, princi 1000 kujt prej paraarzve i kanë ngjarë sa i takon jetës lirë që bën? Tu ressembles à qui, là? From your ancestors. Par rapport à la vie humaine. Euh, Vous êtes nombreux, je sais. mais bon. J'adorerais ressembler à Louis II de Bavière parce que. Ludovico de Bavière, Louis il II- Bavarie. Louis II de Bavière. Parce que faire des châteaux qui ne servent à rien ou c'est impossible d'habiter, je trouve ça extraordinaire. Të bësh kështjella që nuk shërbejnë për asgjë dhe që madje as nuk mund të jetosh ato, është fantastike. Et en plus, on l'appelait Louis le Fou parce Et qu'il tu en était es- atteint de la E même quan maladie. Luigi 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 i çmendur. çmendur? Ouais, parce C'est qu'il ça était atteint de la même I maladie que marë moi. në Ah, se kishte të njëjtën sëmundje si unë. sëmundje si unë. Këtë epilepsinë, Farmat... epilepsinë, Ouais. Comment ça Épilepsie pharmacorésistante sur camalotode familiale. e, Aleksandr, princi 1000 a mendon se ka shpirt fisnik vetëm se ka prejardhje nga fisnikëria? Tu penses que t'es un noble juste parce que t'as la héritance de la famille? Non, pas du tout. C'est Yeah. ce que je disais. J'ai absolument. La noblesse, elle est. Fisnikëria është, Non, la noblesse, c'est pas ça. nuk është kjo, është. Déjà, j'ai la noblesse Është e de cœur. lindur. Se my duty, It's my duty. C'est la noblesse de cœur. Është fisnikëria e e zemrës. zemrës. A mendon Aleksandr se para se tu Est-ce que U les zhdukën ascendants pasi qui askush sont nuk do të bëhet më mbret? disparus parce que personne ne veut plus être roi? Non, parce que on Yo, a c'est fait, ça. on a essayé de tuer toute la famille. Et beaucoup de gens ont essayé de tuer notre famille. Dhe ka pasur shumë njerëz Që kanë dashur të vrasin dashur familjen të tonë. vrasin familjen, domethënë. Aleksandr, si princi 1000 a mendon se monarkistët e sotëm janë nostalgjik për pralla me mbret, pra nuk janë Tu realistë? penses que les monarchistes d'aujourd'hui sont plutôt nostalgiques, réalistes? Je pense que le monde est plutôt nostalgique de la monarchie. Mendoj që Bota bota vetvete, vetvete është po ta nostalgjike shohësh për të monarkinë. gjithë, po ta shohësh në çdo gjë rrotullohet rreth të qenit princesh, Et princ. vu le nombre de messages que je reçois, le nombre de gens qui m'invitent et le nombre de gouvernements qui m'invitent, je pense que les gens ont envie de retrouver Njerëzit kanë un nevojë që të monarque. rigjejnë. Mais un monarque, ça veut dire quoi? C'est simplement quelqu'un qui crée la balance. Bien sûr. Dikë që c'est krijon tout. C'est qui est balancë. au-dessus des partis, quoi. Voilà, qui est là pour créer la balance et qui n'est pas là pour Équilibre prendre et parti. de Qui justement, qui n'est pas là pour prendre parti. Nuk është aty për të marrë anë. Me qëra fjala, Aleksandr, Yes. para se të ikim, Avant qu'on parte. do ikim të vazhdojmë bisedën bashkë për qef pas emisionat. Do ikim për në i kafe apo jo, apo jeni të lodhur.
On va Non, prendre un il café, est là, en Alexandre, ou pas? Bah oui. On va prendre un café, là, maintenant. Plus. si D'accord. Moi, chaud. Non, mais plus, moi, je peux pas, moi, parce que moi, je cours, je suis comme sautir, moi. Oui, c'est ça. Et, para të digim, me viennent messages, mais duhet të jenë francophones. Il y a des, Il y a des SMS qui viennent messages. comme ça, et, peut-être que c'est messages qui des viennent francophones, comme moi je ne les connais pas. Et ils me disent, pourquoi, ils me disent pourquoi Alexandre ne va pas un jour dans l'émission de Stéphane Bern. Parce que lui, Stéphane Bern, il fait des émissions sur les rois et tout ça. Ouais. Bah parce que... Tu aimes bien celui-là ou non? Il te Pas dit trop. rien? Pas trop. Pas trop. C'est pas le chien, Stéphane Bern, il me faut. Je trouve qu'il est... moi, j'aime les gens qui sont dans une vérité. Dua njerëzit që janë në të vërtetën, jo Les gens qui font des émissions pour juste që bëjnë emision vetëm për créer të une espèce d'ambiance krijuar où një on raconte ambient n'importe quoi et që que c'est pas flasin historique, për- ça sert à rien. që nuk është në fakt c'est- historike, nuk vlen për J'adore asgjë. l'historien Henri Guillemin, donc c'est pour les francophones qui te regardent. J'adore Henri Guillemin qui disait, qui a détruit l'image de Napoléon en redonnant en fait la véritable image de Napoléon, parce que en fait d'un coup il a dit mais Napoléon c'est pas ce que vous croyez. Voilà. Si c'est pour raconter n'importe quoi à la télé et faire croire à des gens que c'est telle chose et telle chose, ça sert à rien d'aller dans une Nuk émission. vlen për asnjë Donc, gjë që sa. aller dans une émission comme Stéphane Bern qui raconte n'importe quoi sur la noblesse et sur... Të shkosh në një emision Stefan Berri thotë që pas la që peine. tregon pralla thotë për fistikërinë dhe Dhe jo për fakte mbretërinë të dhe jo vërteta. fakte konkrete, nuk Je ja pense que vlen. le narcissisme de la télévision française, de toute façon, Televizionit francez është n'est plus à faire. nuk ka më çfarë të Moi, j'ai fait quelques télés en France uniquement par rapport aux photos de Melania Trump, mais sinon, la télé française ne m'intéresse pas. Et puis, de Televizioni toute francez façon, nuk më intereson. je Dhe unë sot préfère- është investuar në lindje sot. La seule chose qui m'intéresse en Perandimi France, nuk e c'est les më gens çfarë- vrais qui existent en France, c'est-à-dire aussi bien le Pays Basque, les Corses, les Çfarë vlerësojnë nga indépendantistes Franca janë- normands, bretons, etc. Vendet independentiste. Aleksandr, ke 30 sekonda kohë, 30 sekonda kohë, Aleksandr, dhe kamera me dhamë të fuqe atje, për t'i thënë shqiptarve, jo një sekundë. Ouais. Jo, ri këtu tani këtu përpara, Aleksandr, si mbreti, si princi, bashkë... Ledio, ka për qikur nazat princit, Mos Aleksandr? fali bag. Ka për qikur nazat, unazat e princit, shikoj që Ledio, të pa para, shikoj çfarë unazash, të mrekullueshme janë këto, njëherë tjetër do merrej me koment, do mi komentoj pak, do më thot pak historinë e këtyre simbolet unazave, e- po që do jenë si simbole mbretërore të gjitha, apo jo, Aleksandr? Sont Non, tous c'est des symboles de prince, de roi, non? Ah oui, Ça, c'est les Tout ça. plus vieux blasons familiales. kjo është unaza më e vjetër Kjo këtu? në familje, po. Et qui s'appelle? Est-ce qu'il y a un nom? Non. Il n'y a pas C'est de... des blasons familiaux qui datent du 8e siècle. Kjo këtu? Kjo daton në shekullin e 8 kjo këtu. Ça, c'est le blason de Harald. Jo, do të dërgosh shtu Aleksandri të shofi që kamera, po. Të shohim që këtu në ekran, po. Kjo këtu? Kjo është unaza e mbretit. Ledio, mi e Harald. kishe plan atje, pra. Kjo këtu, Aleksandr, kjo këtu. Jo, plan detaj, po. Qa është kjo, C'était Aleksandr? un des premiers blasons de la famille de Harald, du roi Harald. Jepi e gla për kthe. Kjo është unaza e mbretit Harald që ishte mbreti i parë i perandorisë. Bukur, vazhdo me tjetër, Aleksandr. L'ordre du dragon. Është rregulli i dragojt. L'ordre. L'ordre. Non, l'ordre, tu m'as dit. Non, l'ordre L'ordre du dragon. du dragon. Ouais. Rregulli i dragonit. Cila ishte, Aleksandr? Kjo këtu. Po. Rregulli i dragonit. Po. Rregulli jo, rendi i Orderi. dragonit. Ordre. Nese, po kjo tjetra këtu, Aleksandr? Wittelsbach. Familja austro-hungareze. Austro-hungareze. Perandorisë Që në austro-hungareze. Shqip e themi? Wittelsbach Habsburg. Okej. Vazhdoj me unazat e tjera Ledio këtu. Kjo këtu, Aleksandr? La date, ça c'est le côté justement franc, des francs. Kjo është Nga frankët. Vazhdoj me të këtu, Ledio. Pas français, hein, franc. Pa français, franc. Le franc. Kjo këtu, Ça, Aleksandr? c'est le plus vieux signe aussi, c'est normand, Wittelsbach, voilà, c'est la même chose. Është një të gjë Wittelsbach. Ça, c'est l'ordre dont je fais partie. Et Que- ça, c'est la couronne normande anglaise. Kjo është kurora Kurora normande Normande angleze. Anglisë, e mbretërisë angleze. Atëherë, Aleksandr, te kamera më lom të kuqe atje, vetëm të lutem 30 sekonda, jo më shumë, 30 sekond, sekond, ti di. apeli që do i bësh shqiptarëve, L'appel que tu fais à... nga studio ime. L'appel que je fais en Allemagne? Non, Aux en Albanie. Albanais. Ah, Un non. appel aux Albanais, là. Non, non, tu le fais en français. Qu'est-ce que je fais un appel en albanais? Qu'est-ce que tu veux que je fasse? C'est ce que tu m'as dit tout à l'heure. Comment l'Albanie peut devenir un pays en 3 mois.
où il n'y a pas de pauvreté, il n'y a pas de misère, il n'y a pas de, je sais pas moi, de la... Si mund ta kthesh Shqipërinë në një vend që il faut arrêter d'être Eh petit et il faudrait- inférieur. la seule chose que je veux dire en Albanie, c'est il faut arrêter De ndalojnë de voter pour les... të votojnë de për, voter n'importe quoi. që të votojnë Parce que je pense que vous avez une Non, votation. une phrase en français, une phrase en albanais. Attention, Alexandre. Ok. Il y a règle. Donc, Non, mais duhet ça c'est bien ndalojnë dit se ça là. votuari kot më kot, duhet marrin ndërgjegjësim mbi situatën politike. bon. Je sais qu'il y a une votation dans pas longtemps en Albanie. E di që ka një votim shumë shpejt në Shqipëri. Donc, par le vote, Nga vota, tout peut changer en Albanie. çdo gjë mund ndryshojë në Shqipëri. Et choisissez, dans ces cas-là, Dhe, un changement radical dhe zgjidhni për kësaj një ndryshim radikal qui fera de votre pays, që do e bëj vendin tuaj en fait, Le fact. Un nouveau pays një vend të ri. au niveau mondial et qui Le montrera que votre votre pays peut devenir un des grands pays industriels et une ressource mondiale culturelle et politique, économique. Që mund ta kthej këtë vend në një resurs shumë të madhe industrie, resursesh, kulturore. Sepse potenciali është Xhani. Et appelli Et ishte soyez insakt. fiers, et soyez Dhe jeni fiers, krenar Jeni që krenar. soyez fiers de l'Albanie parce que vous avez ce Dhe que keni- j'entends ajo çfarë souvent unë des Albanais, dëgjoj nga c'est- shqiptarët është oui, l'Albanie. po Moi, në je vous dis une Shqipëri. chose. Shqipëri Soyez gjërat nuk fiers, funksionojnë soyez etj. fiers d'être albanais. Jeni krenar që jeni Tous les shqiptar. pays dans le monde se ressemblent. Gjithë vendet e botës ngjajnë me njëra Soyez tjetrën. juste fiers de Jeni votre vetëm pays. krenar. C'est tout. Kaq. E ishte princi jarë Aleksandr të Basville, zënë zotrit. Bashkë me Eglë. Pas pak Ledio, do shohim filmin ku Aleksandri është regjisor, quhet Mademoiselle K. Luan Egla bashkë me një gost tjetër. Po ne do bëjmë një mbylljen e emisionit. Edhe ky është momenti. Kështu mbaron dhe ky emision për sonte. E me ne sonte në studio. Heri Qiri versus Ilir Kulla, zënë zotrit. Kriza politike, kushtrike t'i pari. Rama, Meta apo Basha. E, pyetjet vazhdojnë. Me ne sonte në studio Angela Peristeri, Aurel Kollini. Po klipin e tyre më të ri qesh. Me ne sonte në studio Klodiana Shala. Kampionja shqiptare, atletja kampione e Shqipërisë. E pa parë. Klodiana Shala, tjerë sonte për të më dhënë kurajo edhe për të më drejtuar që mos gaboj me vrapin e mas që po bëj këto kohë. Vrapi drejt vetës. Me ne e Klodiana ka një palesër të papar. E kanë gjithë me ueton. Kinetic Fitness quhet. 600 metra palesër me pistë tartani brenda. Bravo Klodi. Me ne sonte në studio Linda Jarani, Erdita Aslani dhe Adonis Filipi. Teatri i kuklave. Frymari e quhet pjesa. Duhet me e pa të djene në orën 8 darkës. Me ne sonte në studio Sotil Qiriaqi, maratonomaku 70 vjeçar. 70 e ca vjeçar. Që erdi edhe na tregoi maratonën e tij më të fundit në Rom, vetëm pak ditë më parë. 42 kilometra, 4 orë ca. Sotil Qiriaqi që doli në vendin e 9.000 e pak me 16.000 vrapuzve nga gjithë bota në këtë qytetin e Italisë. Me ne sot e në studio Egla Argji. Egla Argji që është aktore, fotomodele, jeton mes Parisit edhe Tiranës, së bashku me princin Jarl Aleksandr de Basville, i cili sonte rrëfeu lidhjen me familjen mbretërore të principatës së Arbrit, Karli i Anjouve, i Anjous. Në shekullin e 12, tani po ju lëm me një film 5 minuta, ku do shikoni Eglën së bashku me një gost tjetër që luaj në këtë film me regji të Aleksandrit për qefin e tij. Shikoni, shihoni, bashkëtakohemi.
të premte ashtë, deri atyre. Ruani vetën topsor, kokë këqia po vinë pyta.